Zoti Kallava, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se na ke ardhur. Është kënaqësi e madhe të të kem sot në studio bashkë me shikuesit tanë. Faleminderit. Eja të lutem. Fillimisht do doja të dija se çysh është jeta sot, pa të udhëtimet eksperimentale, nëse mundemi me i quajtë në përvende të ndryshme të botës. Pa, sot është një model tjetër i jetës, në krahasim me atëherë, sepse atëherë kanë qenë kushtet më të vështira, ndërkohë që sot mund të thosh edhe me tren, me autobus, me makinë personale, e atëherë natyrisht nuk kishim as kushtet për të udhëtuar, se kishim atë komoditet. Megjithatë ka qenë ndosht me pas guxim për me bu eksperimente të tilla aso kohë. Po tri gjithmonë kanë guxim. Thoni kështu? Po. Nuk mungon guximi. Jo, jo, kurse si. Madje edhe tash. Por duke qenë në përvende të ndryshme të botës, duke përjetuar eksperienca të ndryshme, çfarë keni përfituar ju personalisht nga krejt kjo? Po nga dita në ditë jam pjekur më shumë, kam mësuar më shumë, kam parë më shumë dhe më kanë ndihmuar pastaj që ta jap edhe dijen më tutje edhe këshillat për tritë natyrisht. Si erdhe deri te vendimi për të bërë diçka të tillë? Aty ju i keni edhe disa fotografi, kështu që po ofruhem tek ju, edhe po i shikojmë bashk. Qysh nisi gjithçka? Pa, i çështë vërteta unë e kam dashur botën shumë. Ndërkohë tash ta trit me autostop, po vozi po shëticën gjithandaj. Po kjo përpara ka qenë diçka krejt ndryshe. Përpara ka qenë natyrisht më ndryshe sepse unë nuk kam pas edhe para, për mua kam mjaftu që baba im të ma jep lejen të dalë, fillimisht ai ka ngurruar sepse nuk ka pas edhe as besim. Por më vonë e ka parë pas një udhëtimi, dy udhëtimesh, madje edhe kishte dëshirë të dëgjonte ato që i arrëfeja unë, po, situata ndryshme. Jo gjithmonë ka shkuar ashtu si që do njëriu, ka pasë sfida, por me gjitha te i kam te kaluar, falë edhe shëndetit edhe kondicionit fizik edhe shtu. Ju tha që ka pasë edhe gjëra interesante që babaj në këtë rast ka pasë shumë dëshirë me indëgju. Për cilë janë dështë ta kanë qenë ato eksperiencat më interesante që i ke përjetu gjatë kësaj kohë? Po, natyri zhvillimi i botës tjetër në raport me Kosovën, sepse ai nuk ka qenë askund, thuaj se përveç në Shqipni atë kohë. Dhe diturit apo përvoja që i kam marrë unë gjatë rrugës, takimi me njerëz, njohja me të rije të reja nga gjitha vendet e botës, jo vetëm nga Evropa, po edhe nga Japonia, nga Amerika, nga Brazili e tjera. Dhe them të drejtën, pas udhëtimit parë e dytë, më vazhdasht pak sa të përgatitem edhe unë, sepse e kam pasë, duhet të kontaktoj me shumë njerëz dhe pastaj kam hyrë, kam lexuar dhe shumë histori, kulturë, letërsi e tjera. Për cilat kanë qenë ndoshta që mendurit më të mëdha që i ke bërë aso kuhe? Këtu po e shoh një fotografi duke fjetur në plazh, duke pasur thjesht një batanie dhe një astok. Kjo ka qenë më e lehta sepse kam pas një thes ku futesha në te dhe kjo dikun ka qenë në Gjenova në vitin 1980. Po udhëtimet i kam filluar qysh më herët 1971 jam shku për herë të parë. Nga Zagrebi në Cyrik me tren, po pastaj gjithmonë autostop. Por çfarë ishte reagimi i njerëzve? Kishin gjithmonë mirë kuptim për me të marrë në rrugë? Tek autostopi, të mitin në shtëpi brengozëshin se ku kam durim të pres atë shumë. Dhe unë ju thoja, unë pres një vetur nuk me, dyta smere, treta, dhjeta, një qinta, një mita, po një mija automobila në magistrale kalojnë për 15 minuta, kështu që nuk është problemi se a do të marrë dikush apo jo. Me rëndësi është me pas durimin edhe jam përpjekur gjithmonë të jem korrekt edhe pak edhe në veshje edhe në dukje që ketë vullnet për të marrë dikush. Pastaj ka lloj përvoje, është njëri në Itali atje më mori, tha, u, ma ke që malin e djali tim, aja është diku në udhëtim në për Austri, edhe unë dalë, ta është falim në derit edhe të djalin. Me gjithat, kjo të ka bërë ty me qenë ndryshe në vitet në cilat po flasim. Qysh ka qenë me qenë ndryshe aso kohë? Shikoni, unë pa ta fillu në vitin 1976 të punoj në televizionin e Prishtinës. Dhe shta me të pytë krejnë fillem, që është po doke të apo të mungon televizioni, por ta shkallojmë pas taj më pas një kohë. Të drejtë, mandej du të flasim edhe për te, por tani po këthejmë,
Në më 1976, apo fillim 77, pat bërë televizionit Prishtinës një emision me, me Arbreshti Italisë. Dhe në më 1977, në verë, mora një rrugëtim dhe mendjen e kisha atje tek Arbreshët. Ashtu e dashi, e deshi fati dhe udhëtova pastaj. Jo, te gjami na. E deshi fati dhe udhëtova për në Rome, pastaj poshtë në Kalabri dhe u takova tek Arbreshët. Takova një Agustin Gjordani, pikrisht ata që ishin në emisionet tona. Unë kërkova në fakt një Francesco Solana, ashtu duke quhej. Dhe doja ta vizitoja atë, se atë njifsha përmes ekranit. Ai kishte qenë në Shqipëri, po u futa me një librari edhe shite aty. Po është një zëri Arbreshëve, një revistë. E mora, edhe desha ta paguaj, nuk më lejoj ta paguaj. Pastaj shkova te Agustin Gjordani në Janina dhe u mirëprita shumë aty nga ai, me lutën që të fleja atë natë. Por jo, ne vazhdova me tutje. Por, çka ishte interesant, që në atë revistën Zëri Arbreshëve, pashtë një vjersh për Kosovën. E kishte shkruar një Penerdedja, ishte pseudonim, dhe me që ishte, çfarë ishte situata, ai kishte ikur nga Kosova atje, dhe vjersha, natyrisht, kishte përmbajtje pak fani. Kishte përmbajtje kombëtare dhe nuk guxoja që librin ta merrja me vete kur të kthehem pastaj në për ishë Kosovë. Po shak sigurisht të rreziqeve që kishin mas kohë. Megjithatë unë rrezikova e futa poshtë në çantë atje, po derisa erdha në kufi. Puna e triut që tha më herët. Po, kur derisa erdha në kufi me Jugosllavinë atë, unë i mësova atë vjersh përmendsh, një 12 strofë. Që tani kanë kaluar 20 e sa vjet, po një dy strofë ende i mbajnë mend kështu. Dhe sa për ata që duan ta dinë se çfarë përmbajtje kishte ajo, thotë strofa e parë, nxjerr tym lokomotiva nga qymyri i ti gërmuar e ti në errësirë qëndrove. Kosova ime plak, Kosova ime që humb, në ty ka shumë plak, në ty ka shumë plum, në ty çka s'ka sot, në ty ka fuqi të shkrirë në përbot. Kjo do më thonë rinia sot, kjo ishte vetëm njëra nga të 12 strofa. Ose tjetërn, sa pasur e Kosovë, në si përfaqe ke grur, misër, lule djeli, e për një pogaqe vdesin uri e familjet, se to kam beti djerë, su punua nga vlavrasja, goli o toku e një shundër të ekshtu. Pra ndaj edhe ishte rreziko që po që se e marrë me vete, mund dhe të burgosesh, apo i rjo, tash nëse maja për një vjetë borë punë e madhe. Rrezikuat. Rrezikova dhe e mora. Do thot për ta marrë këtë libër që ishte me tema me çështje kombëtare. Po, pikërisht ajo. Rrezikute edhe në vjet burg. Po, po. Dhe çfarë ndodhi pastaj? Asgjë, nuk më kontrolloi askush. Si kontrolloi askush? Jo, në shtëpi pastaj të edhe të njëshën, dyshën duket babaj bashkë me disa të tjera që i silte edhe vllai im shtu nga kanale tjera prej Shqipërisë, i patë groposur diku dhe mandej për fat keq nuk i kemi gjetë mandej. Si keni gjetë asnjëherë. Po kështu të paktën shumica e familjeve në Kosovë kanë përjetuar të njëjtën gjë që shumë prej pasurive, sepse këto libra përfundimisht konzervojnë pasuri janë zhdukur. Por po e shohuni këtu edhe një blok të vogël me shënime. Që besoj që kanë qenë prej asaj kohe. Po, ky është i vitit 79. Këto janë të gjitha shënimet që i ke marrë gjatë udhëtimeve që ju i keni bërë. Ky ka qenë një udhëtim në vitin 1979, diku 25 ditë nga Kosova deri në Spanjë, në Valencia dhe prapa në Gjermani, pastaj në Bonn, Frankfurt dhe prapa. Po tash kur e lexon, çfarë ndjesie ke tash kur e lexon këtë ditë? Po kjo tash ti më nxit idenë që të bëj një skenar dhe me që edhe djali im tash ti është në moshë, jo sikur unë atëherë, pak më i moshuar, por me rutinë, sidomos e cinë për mal, që të bëj një skenar për një film. Dhe të prezantoj me fotografi dhe por do të gjetë dikë që do ta bëj këtë. Që realizojmë filmin, a? Tash për fat mirë kemi mundësi të shumta për realizimin e këtij filmi, por çka ka ndonjë pjesës interesante që ta kthen nostalgjinë e këtyre udhëtimeve të këtij viti kur i lexon qoftë edhe vargjet e shkurtra?
Nuk e di sa minuta e kemi në dispozicion, prandaj. Kemi sa dush kemi kohë. Prandaj duhet të kemi dhënë kujdes për të shpalosur gjithatë. Dhe duhet të kaloj pastaj prej vitit në vit, prej udhëtimit në udhëtim. Ta zëm në këtë udhëtim, unë unisa me diku ndoshta 100 marka të 100 euro të ditës së sotme. Dhe derisa mrriva në Gjermani, harxova një çerekun e saj, pastaj aty bleva edhe një film për aparat, sepse më duhej vazhdimisht. Dhe kur e takova një grek i cili më mori nga Beogradi deri në Frankfurt, dhe pastaj edhe më gostiti atje në shtëpinë e tij, unë u gjenda dhe si gjeta punë një 3 ditë e gjysmë punova. Dhe i fitova një 320 marka atëherë. U bëra kapitalist. Mora rrugën për në Spanjë. Kalova në për në Zvicër, poshtë atje Monaco, Monte Carlo, ka në këto bregdeti Azuris, dhe deri në Spanjë. Në hyrje të Spanjës, isha duke pritur, priste edhe një vajzë, e pash njëri me regjistrim Gjerman, edhe po e drejtohem Gjermanishtu, në thasha, keni mundësi të mërni me vete? Tha, për ku përshkon, thash po, për Valencia atje. Tha, po, pa tjetër. Hyrone, thash po e them, a bërë me marë edhe atë zonjën që është të prit, a është gruja jote? A jo, nuk është gruja ime, po, thash me marë me vete. Ja, tha, gruja huj, tha, në makinë time nuk hira, i kishte që një musliman i Tunisit, dhe shkon të për Tunis. A që shëshrum, sa donë të shkoja unë me të në Tunis. A i kishte problem se ishte i moshuar për pozitur dhe unë i sëqaroja pastaj hatën para vete dhe hynë tu, dilë tu edhe. Që është e vërtita e nëzora jashtë në Valencijës dhe u këtheva prapa. Ishte kohë e fështirë, unë doja të shkoja për Madrid, nuk më mërë të asush, nuk i disha edhe unë pse. Pastaj mora vesh se në San Sebastian kishte pasur protesta, edhe kishte pasur edhe vrasje, po. Dhe njëzit fiksoheshin. Me gjitha te njëri me mori, pastaj një tjetër, takova një, kishte qenë prej Libanonit, atje, edhe aj pastaj me të u shëqruam bukur mirë, sa që të nesër me mëftoj të hadrek të kaj. Atë natën, si zakonisht fjeta dikun në park atje, edhe të nesër me shkova në drek. E gruja e ti e kishte ditë, pastaj më qundë një specialitet e arabe atje, dhe më tha se pas dy ditësh ajdo të shkonte për në San Sebastian. Mandej, ndërkohë, unë shetita, vizitova disa objekte kulturore, muzeje e ngjashëm. Dhe më thonë, shetita 3 ditë në për... Nuk u friksove për asë një moment, duke fjetur në për rrugë, në për parqet të ndryshme, në për hapsira publike të vendeve që ndoshta nuk i ke njohur. Nuk ishe frikë asë njëherë për ta bërë një gjithë të tilë? Që them të drejtën, frikën edhe dembelin e patalon në shtëpi. Nuk e pata ma fare. Në ndërkoni po i shojmë disa fotografi këtu në LED, por që shumisa prej tyre janë me një zonjë që është bashkëshortja juaj në këtë rast. E njohët gjatë udhëtimeve, apo e njohët pas i përfunduat udhëtimeve? Jo, atë që është e vërtita e kam njohur vitin 1979. Dhe pikërisht në 1979, pas një 2-3 muaj, që shtu unë pata ndërmarë një udhëtim. Ate nuk e mora me veti, e porosita se lexoja një gazetë atëherë për tri, një qik reporter, dhe porosita që të mi bleja ta numra për kohën sa jam unë për jashta, dhe u ktheva, mirë po, tash para 2 vjetësh, në 2019, me rastin e 20 vjetorit që ishim bashkë, tash e ke një shpërblim prej meje, qëfarë? Them, do t'i vizitosh 20 qytete të Evropës bashkë me mua. Nuk e mori për seriozisht në fillim, por me gjitha te, unë organizova dhe shkua me një makinë, me një Mercedes të djalit, dhe filluam në Budapest, pastaj në Vienë, Prag, Minih, Salzburg, si Basel, Strasburg. Duke shkua ashtu rrëtër rrëtë. Dhe deri në Norvegji. Norvegji e kemi vajzën atje, pastaj edhe në për Norvegji bëm një 1500 km, pastaj u këthim prapa. Sa kilometra i bët tërsisht?
Prej shtëpis deri në shtëpi, 14.112 km për 28 dit. Kjo po që është lajmë. Pa, pa, ishte... Kjo po që është lajmë për me krejt për eksperimentet që i keni bërë. Por, që ka dalën në uthimet vetëm dhe tash me bashkëshorten? Të dyja ti kanë knasit e vetan. Mos e thuaj këto. Vetën, asë më për tash. Vetën je pak me lije, po mund të nisësh për Bologna, vazhdo për Milano e njashëm, me bashkëshorten, ose veti dyti ke plan, një plan të më hershëm. Të duhet me planifikë. Pazëm në vitin 1980, i shkryrë redaktori jem Petri Dushi, më lutë tha, a bën ta marrësh edhe djalin tim Besnikun, se është 17 vjeç dhe nuk po... Nuk po kam frik, nuk po guxoj me lonë që të shkoj vetë. Po, thash, pa tjetër. E mora dhe shkum prej këtu në Londër, pastaj poshtë në Paris, Monaco, Monte Carlo, Genova, pikrisht aty ku fjetëm në plazh, dhe u kthyem në... Por i bëm një 20 ditë kështu. Në fakt, që nga para lufta e deri në kohën kur filloi lufta, ju keni udhëtuar dhe keni bërë udhëtime veç për qef, në ndërkohë jeta juaj nuk ka qenë vetëm udhëtim. Këto duhet me tregu që ju keni punu, por në periudha të ndryshme edhe keni udhëtuar. Por që gjatë luftës u detyruat të udhëtonit. Gjë e cila supozoj nuk ka qenë as pak e këndshme për juve. Unë që është e vërteta prej nostalgjisë që kisha prej televizionit, ata ndërmarë disa incizime kështu të aktiviteteve ndryshme kulturore, politike, sportive, në vendin ku jetojë në Rogan, Rogaqic, komuna e Kamenicës, dhe e pashë se bisha në sy prej policisë. Pastaj, të them të drejten, tash mami po dalë dikon për jashtë, se sa në ndonjë burg të Serbisë, dhe emigrova në vitin 1996 në Zvicër. Por atje fillova të jem aktiv në një bashkësi shqiptarësh për parimi, ku së shpejti me zgjodhen edhe sekretar dhe ndërmjet kulturor, me që flisja gjermanishten. Dhe për 24 muaj, natyrisht gjithmonë vullnetarisht, pa 24 cent kam punu në bashkësinë shqiptare për parimi. Duke përcjellur qoftë protestat të ndryshme, aktivitete, ndërkohë kam punu për gazetën Bota Sot, aty fitoja ndo një para, pasaj sa për ta dërgu në shtëpi. Për sa të mungan të media aso kohë, sa të mungan të sepse ne që kemi punuar ose punojmë në media, e kemi një farë varësie në këto institucione, kështu që qështë është e për ty me u shkëput prej televizionit dhe prej medias? Po, një fardore në vazhdimisht kam qenë me mediat, sepse tërkon ose kam bërë ndë një shkrim, kam publikuar dikon, i kam në arkivin tim. Me qëtë atë jo në të njëjtën intensitet që shka qemë të para? Jo, përse, jo, natyrisht. Mirë po, një fardore e ndjen vetën si njëri publik, njëri i medjave. Në Zvicër madje kam ndjerë një mujore, si kryeredaktori saj, info shqiptare, për të informuar refugjatët shqiptarë që kishin ardhur nga Kosova në Zvicër, qoftë për gjendjen në Zvicër, qoftë për gjendjen në Kosovë këtu. Sepse vullnetari gjithmonë kam ndihmu këthimin vullnetar të refugjatëve nga Zvicëra në Kosovë dhe në aeroportin e Ciriut ju kam shtri dorën dikun 32.000 vetëve. 32.000 shi kam qenë unë. Jam këthy me 31 korik 2.000-ën. Se vendosët me u këthy sërish në Kosovë? Unë e kisha familje në Kosovë dhe e kisha Kosovën këtu. Një përgjigje shumë e lezetshme. Më vonë shumë kush më ka pëtë, po ti bile pëse u këthejve, edhe ne u këthejmë, po ti, po thash, ne dham fjallën një tjeti që do të këthejmë. Që do të këthejmë, visërejsh. Me shpresën që do të ndërtojmë Kosovën, dhe Kosova nuk është ndërtuar, po... Ndështë ajo që shë kemi mendu edhe që shë kemi andru, për me që thatë është duke u punu në këtë fush. Por tash të këthejme dhe të kënjë detaj tjetër shumë i rëndësishëm, nga krej këto ullëtime që keni marë, tash më edhe shtëpia ju është këthyër paka shumë në një vatër për turistët të cilët vinë nga vendet e tjera. Si ardhe deri tek një vendimi tjilë? Në një farë dore kam qenë një farë hajë një kudo që kam shkuar. Kam vjedhur ato të mirat që i kam qoftë hotelieria, apo sidomos tani që është interesi im
që Kosovën ta bëj më publike, më të njoftur, dhe me që kam krijuar edhe kontakte të shumta në përbote, sidomos në Zvicër dhe në Gjermani. Atëherë, në vitin 2012, organizova një grup turistësh që erdhen për ta vizitu Kosovën. Ishin të fushës së arsimit, sepse një vit më parë i pata dy mikesha nga Zvicra që vizituan Kosovën dhe e pam si të mundshme se kjo do të funksionoj. Kështu që më vonë, derin para pandemis, gjithdo vit kam pas nga 3-4 grupe turistësh që kam vizitu kryesisht institucione kulturore, arsimore, shkolla, sepse vinin nga fusha e arsimit dhe janë ndarë shumë të kënaqur. Cilat janë komentet më të shpeshta që i marrë prej tyre, duke qenë se ti organizon këto udhëtime? Komentet, fillimisht, dihet Kosova e pas luftës me mjaft bërlog e ngjashëm, dhe ajo ju ka pengu atyre, po i ka kënaq mikpritja shqiptare. Kudo që kemi shkuar? Kudo që kemi shkuar? Them drejtën, ta këtu nuk po desh ka GPS, ti po e për që dikon, aj po që e këtë deri atje të vendi, ku do në me shkuat. Mirë po, ka, natyrisht, ka dhe vrejtje, unë për gjdo grup që ka atë, kam kërku për tyre që të t'japin vrejtjet e tyre. Kam bërë një loj ankete me 10 pyetje, dhe ata mi janë përgjigjur. Besoj që shpeti do t'a bëndjera një liber nga ato, me fotografit e shumëta, me incizimet e shumëta, dhe kam vizitu shumë shkolla, qoftë ato në rajonin e Kamenicës, ose edhe në Prishtinë vetë, pa ndër edhe në Gjakove, Pej e tjera. Dhe ata mahniten me kapacitetet që i kemi në këtu. Ata e qajnë, nëse ankohen për mundësit që i kemi në financiare, por kapacitetet e nëzënzve, shkollave i kemi të. Dhe në faktë përshjetë dhe fakti sa punëtorët për largojnë nga Kosova për shku edhe për të punu në vendet përindimore, e të regojnë më smire se sa punëtorë është populli shqiptarë për që në anën tjetër në mikpritja është ka në ka karakterizu njëve prej vitesh. Në faktë ne si individ jemi më të forë që sa si kolektiv. Disi puna ekipore nuk ne ecen, ose nuk jemi të gjithë njësoj, ma ndej presim që se cili ta jap kontributin njësoj, që ka nuk është e domosdoshme, sepse jo se cili mund të tërheq njësoj, por besoj që edhe këte do të mësojmë edhe këtë. Po vazhdojnë edhe tutje më organizimin e grupeve të ndryshme? Po, po tani në mars kam një grup, në maj një grup tjetër, që vjen është Fabia, është një institucion që merët me problemet lidhë prindet me nëzënsit e njashëm, dhe atave që kam prenotuar nëse nuk ka ndo një ndryshim. Sigurisht ne do t'jemi aty për me i përcjell emocionet e tyre në Kosovë dhe mënyra se si do t'kalojnë ata dhe do t'a shfrytëzojnë kuan këto. Të gjithë mësafirët një natë kalojnë në Rogan, në fshatin tim. Aty kemi një shteg të eqjes, tash për tash është 11 km, por i kam përgatitur gjitha shenjat që ta bëjmë 18 km. Dhe ideja ime është që me qenë se ka filluar këtë trend i eqjes dhe i eqjes malore, që ta lidhë disi Roganën me Prishtinën e kështu më rratë, pas taj të vazhdojnë dhe tje për pejë në gjashëm. Dhe siguresh ne do t'jemi pas qësh në krejtë organizime që të t'i bëni për t'cilë, siguresh mbi gjitha atë emocionin e turistëve që vinë në Kosovë për herë parë dhe shuajnë vendin tonë. Pa tjetër në jetë. Në anën tjetër është e kënaqësi e madhe me t'pas sot në studio dhe me ndëgju një copë të shkurtër të rrëfimeve dhe jetës që e ke kalunën. Nëse diken e ka disponu këtë rrëfimi im, unë jam i kënaqur. Ishte kënaqësi e madhe me t'pas sot në studio. Ku ha për marketing?